Prokuroria e Durrësit ka dorëzuar në gjykat dosje ndaj 5 personave, mes të cilëve ish drejtorin e Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, inxhinierin dhe juristin e kësaj agjencie, të cilët akuzohen për tjetërsim pronash përmes falsifikimit të dokumenteve dhe shpërdorimit të detyrës. Nën akuzë janë marrë edhe 2 persona që kanë përfituar pronën në fjalë. Hetimet nisën në tetor të vitit 2021, mes dyshimeve se artografia e agjencisë, inxhinieri dhe regjistruesi kadastrës në Kavaj kanë lëshuar një vërtetim pronësie për shtetasit IT dhe QT, duke përdorë dokumente të falsifikuara. Bëhet fjalë për tjetërsimin në një pronë gati 2 dynim tok, nga tok pa frut që ishte në vitin 1991 në tok Kullishte. Prokuroria thotë se nga verifikimi i hartës së pronës dhe dokumentacionit shoqërues të saj, nuk plotësohet asnjë kriter minimal për të quajtur dokument zyrtar dhe nuk tregon asnjë pozicionim të pronës. Ky dokument është një skicë e Komisionit të Ndarjes së Tokës në vitin 1991, por që nuk ka asnjë lidhje me pasurinë në fjalë. Po kështu ASHK Kavaj nuk ka dërguar planin e rilevimit.